Nirdita más ese de clase ahí me parba. Masim solfej. Kartimi folklor frances. Këtë pjesë e ka bërë autori Gundik. Tu kemi të dhelpra, dhelpra dhe dhelpri. Atere, këtu kemi një bemol, pranda jemi në fa major. Sepse kemi si bemol. Tu kemi një fa, forte. Nërsa tu kemi një hark. Që këto janë të lidhura. Edhe kur marron këtu, hidhemi dhe qojemi të nota tjetër. Pjesa e parë është mangut. Atere, 1, 2, 3, 4. Kemi nota tetëshe, katëshe, tetëshe, katëshe, edhe nota gjysëm që janë me pikë vlere. Ja, ku e kemi la, a, a. Dhe kjo përsër, dhe pjesa e dytë përsërit të parë. Ja, ku e kemi fa, si. Fa, sol. Ok. Nuk e kemi deri në e para, deri në fund, me fa, me forte. E kemi dhe këtu me p. Ja, ku e kemi p. Atere, këtu është let, është piano. Ok, vazhdojmë. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jemi këtu. Këtu shikoj një m dhe një f. Atere, ajo më jam e fën, do të thot gjysëm forte. Dhe këtu e si dhe re, si dhe re. Ja ku e kemi si re. I themi notat këtu, si re, 2, 3, 4, nërsa këtu kemi një ndryshim. Sepse është re bemol. Është re bemol, atere. Vazhdojmë, këtë notën s'do t'a hekim. Për këtë një notë do t'a hekim. Atere, re bemol do t'a hekim që të vërim këtë. Në të vërim donë. Atere, janë dy, shtojmë dhe pikën. Atere, do, o, o. Kemi tre. Ta shi fillon prap me forte. Ja, ku e kemi fa, sol. Pjesa e katërt për sëri të parën. Ok, tu kemi la, a, a. Sepse kishim dy shtojnë dhe pikën trepër. Fa, sol. Vazhdojnë. Një, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kemi këtu. Tu kemi një mbyllje. Për shkak të mbyllje së saj, e kemi një ndryshim. Sepse është la si do. Dhe dora e djath vazhdo me telsin fa. Ja, ku e kemi telsin fa dhe tu kemi rit. Rit. Tar do të thot që nga dalsojmë ritmin. Dhe këtu kemi një fa. Dhe këtu mbarojmë neve. Ishin dy, shtojmë pikën tre. Fa, a, a. Tashi mund ta luajmë.